Policia e Tiranës ka marrë në pyetje mbrëmjen e së hënës Julian Gjoshin, autorin ndihuar të vrasjes së Alfred Dedja, i cili u vetë dorëzua në polici. Në praninë të avokatit, 26 vjeçari ka dhënë motivin që sipas tij e shtyu për të kryer vrasjen e Alfred Dedjas. Shkak sipas Gjoshit për vrasjen ishte sepse Dedja e përgojonte dhe shante në ambient të ndryshme, jo në prezencë të tij. Ai më shante në për tavolina, unë e mora vesh këtë gjë dhe nuk e durova dot. Unë e kam mbajtur me bukatë, ai nuk mund të më shaj mua. Erdha për drekt e kështjela dhe sa e pashe vrava. Ky ka qenë qëndrimi i Gjoshit para grupit hetimor, megjithatë policia po heton nëse shkaku i vërtet i ngjarjes së rënd është ky konflikt banal midis tyre. Në 10 orë rreth orës 15:30 minuta, Julian Gjoshi qëndoi 2 herë për vdekje Alfred Dedjan në ambientet e një lokali në zonën e Ndroqit. Sipas raportimeve, 26 vjeçari hyri në lokal, ul në një tavolinë tjetër dhe pas një debati me Alfred Dedjan e qëndoi dhe u largua më njëherë. Ai mori rrugën në drejtim të plepave me një mjet Mercedes-Benz tip ML, të hënën pa kor para dorëzimit të tij në polici. Blutë e dursit gjetën të braktisur makinën në zonën e shkëmbit të Kavajës. Julian Gjoshi nuk është një emër i panjohur për policinë e shtetit. Në vitin 2021 ai u arrestua në flagrancë nga policia e Tiranës pasi u kap me një armë zjarri tip pistolet. Atë kohë ai u lirua fal ndërhyrjes së kunatit të tij Altin Hajri tek deputeti socialist Jurgjys Qyrbja dhe tek funksionar të policisë apo drejtësisë. Ndërkohë, përveç motivit që Gjoshi tregoi para policisë, grupi hetimor po punon edhe në 2 pista të tjera, ajo e konflikteve të mundshme për trafikimin e lëndëve narkotike, duke mos përjashtuar edhe ngjarje vitit 2020 në Shijak, ku zhduk janë prenga. Autorja dhe viktima kanë patur njohje të mëparshme midis tyre, pasi Dedja ka punuar si menaxher në resortin e Altin Hajrit, punati të autorit të dyshuar. Ky fundit akuzohet si pjesëmarrës në grupin e strukturuar kriminal që ka kryer rrëmbimin e shtetas si janë prenga. Ai është në mas sigurimi arrest në burg në mungesë dhe çështja në ngarkim të tij, po gjykohet në gjykatën e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar.